Qeverisë e Kosova ka përparuar në indekset të ndërkombëtare janë të pavërteta. Në reagim thuhet se LDK do të gëzoj raporteve, po të ishin të vërteta e Kosova të shënon të progres në të gjitha fushat. Mirë po theksohet se qeveria po mundohet të manipuloj me raportet e publikuara. Në një komunikat këj subjekt politik ka theksuar se shprehen të shqetsuar lidur me raportin e BE-s, ku Kosova është vlerësuar me noten më të ulët, progresi i limituar, pra është niveli më i ulët i progresit. Me te i LDK thot se ky është raport më i keq që ndonjëherë ndër vite, i cili përveç tjerash theksoi shqetësimet për keqmenaxhimin dhe korrupsionin. Të ndëruar shikues, do i kthehem bisedës për mes lidhjes drejt për drejt me Skype, do të diskutojmë me profesorin e diplomacisë Valon Murtezaj, saj përket zhvillimeve politike në vend. Zoti Murtezaj, përshëndetje. Përshëndetje, zonja Zeka, faleminderit. Atëherë do doja ta nisim këtë bisedë me zhvillimet e fundit sa i përket dorëheqjes së pjesëtarëve të listës serbe që janë në komisionin në komisionet komunale zgjedhore për zgjedhjet e cilat pritet të mbahen me 21 aprill për shkarkimin e katër kryetarëve në komunat në veri. Si keni parë këtë zhvillim të fundit? Po këto zhvillimet e fundit, të them të drejtën, të papritshme në këtë situatë, sepse është menduar që pas investimit për një kohë të gjatë dhe të bashkësisë ndërkombëtare në mënyrë që atë adresohet çështja e zgjedhjeve në katër komunat veriore, nuk do të duhet që të kishim befasi të tilla destruktive, megjithatë si duket lista serbe ende vazhdon që të kujdeset më shumë për interesat vetëm të saj, të ngushta, por jo për qytetarët e serb të Republikës së Kosovës që jetojnë në pjesën veriore të Kosovës, sepse kjo është pastaj e rëndësishme për të instaluar dhe për të kultivuar demokracinë në secilën pjesë të Kosovës. Mirë po, nëse marim parasysh këto zhvillime, zoti Murtezaj, atëherë çfarë strategjie po synon të arrij lista serbe me këto veprime? Po, me qenë se kjo periudhë është intenzive në shumë dimensione dhe qeveria e Serbisë vazhdimisht ka qenë destruktive duke dashur që ta pengoj Kosovën edhe në arenën ndërkombëtare dhe tani kemi rastin me antarësimin në Këshillin e Evropës. Atëherë sipas gjasave, kjo periudhë deri me datën 21 nga sot do të jetë periudhë konsultimesh intensive si brenda Kosovës, ashtu edhe jashtë Kosovës, në mënyrë që pala serbe të bindet për të marrë pjesë në votim dhe për të deklaruar ashtu siç bëhet në demokraci për të shprehur vullneti i qytetarëve. Përndryshe kjo pastaj nëse ftesa e listës serbe ka sukses në popullatën serbe, atëherë kjo pastaj na sjell në një situatë tërsisht të re pas një periudhe pothuajse 6 mujore për pjekjesh edhe vendore edhe ndërkombëtare për ta bërë të mundur një proces të ri votimi në katër komunat me shumicë serbe. Pikrisht këto që thatë edhe jo, a mund të shpije në situatat e reja sa i përket situatës atje dhe qoftë edhe reagimeve që mund të vinë? Por ne veç kemi filluar t'i dëgjojmë tani edhe reagimet e para të ndërkombëtarëve edhe nga ambasadorët këtu në Kosovë, por sidomos do të jemi dëshmitar në ditët dhe javët në vijim, sepse kjo pastaj do të minon të gjithë procesin e krijimit dhe forcimit të paqes dhe në konceptet moderne bashkohore paqja në nënkupton dhe demokracinë. Brenda për brenda, si vlera evropiane, e kam fjallin. Dhe ndoshta edhe pikrisht edhe takimi që eventualisht, në takimin eventualisht sonte në Paris me presidentin Macron, dhe t'i bëhet e qartë presidentit Vučić që roli destruktiv nuk do të mund të pranohet, sepse këtu kemi të bëjmë me esencën e demokracisë, pra me pjesëmarrjen në votim, të qytetarit, në këtë rast sërb, dhe të tjerë në pjesën veriore, dhe nëse parandalohet apo nëse bëhet presion që një qytetar mos ta realizoj të drejtën e vetë në mënyrë të lirë dhe të vullnetshme, atëherë ne pastaj zbresim këtu në situatë
ku nuk flitet më për demokraci. Dhe këtu në këtë rast nuk është faj pastaj i institucioneve të qeverisë Republikës Kosovës apo i dikujt tjetër, por është pikërisht e atyre prej të cilve vetë qytetarët serb presin që t'i përfaqësojnë në mënyrën e duhur, në këtë rast lista serbe dhe po ashtu qeveria, ndikimi i qeverisë, në këtë rast ndikimi destruktiv i qeverisë së Serbisë. Pikërisht kanë qenë takimet e listës serbe me zyrtarët serb që në fakt janë këshilluar për veprimet e tilla. Mirë po, në anën tjetër sonte pritet një takim ndërmjet presidentit francez Macron dhe presidentit serb Vučić në Paris. Mund të presin ndoshta të themi ashtu rezultate saj përket këtij takimi, gjithnjë duke ndërlidhur këtë me procesin e dialogut dhe me zhvillimet e cilat po ndodhin në vendin tonë. Një gjë është e qartë që Bashkimi Evropian dhe në radhë të parë disa nga vendet kryesore ku bën pjesë Franca e kanë bërë të qartë disa herë të dy palëve, edhe palës së Kosovës edhe palës së Serbisë, se nuk mund të ketë përparim, mund të ketë vonesa dhe nga një herë edhe palët mund të inkurajohen dhe të trimerohen, si të themi, nga gjeste refuzimit të zbatimit të atyre që farë janë premtuar. Megjithatë, në fund të fundit, jam i sigur që sonte presidentit Vučić në Paris do t'i bëhet e qartë që gjërat të cilat, premtimet të cilat janë bërë dhe zotimet që janë marrë gjatë procesit të dialogut, sidomos në marrëveshjen e Brukselit dhe me aneksin e Ohrit, ato duhet të zbatohen. Më shpejt apo më ngadalë, këtu natyrisht që palët kanë një rol, megjithatë, pastaj kostoja do të jetë në radhë të parë për vendin i cili nuk e zbaton marrëveshjet. Dhe jam i sigurt që me qenë se ndikimi i Beogradit është evident në listën serbe dhe po ashtu edhe në qytetarët serb të Kosovës, atëherë sigurisht që do të bisedohet edhe për çështjen e pjesëmarrjes në votim. So është mundur të bisedohet edhe për vazhdimin e dialogut, shto këtu faktin se do të kemi së shpejti zgjedhje në Bashkimin Evropian dhe nuk ka shumë kohë për këtë çështje. Është vërtet, zgjedhjet në Bashkimin Evropian dhe në disa qeveri, pastaj edhe parlamente të vendeve individuale në për Evropë, e ngadalsojnë dhe marrin, japin vëmendje në pjesën lokale, si themi, brenda për brenda këtyre vendeve, me gjithat procesi i dialogut në ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ai duhet të vazhdoj në një ritëm, si themi, normal, sepse institucionet edhe evropiane janë funksionale, dhe besoj që është në interesin e palëve që të japin shenja të zbatimit të atyre qëfar kanë premtuar. Natyrisht, çështja e zgjedhjeve do t'i përcaktoj shumë aspekte pas konsolidimit apo pas konstituimit të institucioneve të reja të Bashkimit Evropian, Parlamentin Evropian dhe në institucionet të tjera, mirë po ajo pasaj mbetet dikun në vjeshtë, si do qoftë, mund të themi që nëse disa gjëra nuk arrijen deri dikun maj, lidhen me majin qershorin, sepse maji është muaji dhe momenti kur dihet për Kosovën apo pranohet apo bëhet antare e Këshillit të Evropës apo jo, pra deri atëherë mund të presim aktivitete shumë intensive diplomatike, shumë dimensionale dhe nëse ndodhin gjërat të cilat e pamundsojnë antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës me gjithë meritat që i posedon Kosova dhe institucionet e saj, atëherë pastaj mund të hymë në një fazë, si themi, që është vështirë të përcaktohet dinamika e zhvillimeve të mëtejme. Saj përket Këshillit të Evropës, në fakt, jemi afër këtij procesi, megjithatë janë edhe dy faza tutje që duhet i kaloj Kosova për të antarësuar në Këshillin e Evropës. Në anën tjetër kemi parë po ashtu reagimin e Serbisë dhe fushatën lobuese që po bën kundër kësaj. Sa do të jemi afër këtij procesi? Keni të drejtë, ju i përmendet që janë edhe dy faza, në një mënyrë është afër si
fat kohor, pra jemi tani në april dhe deri në fund të muajit kjo procedur duhet të përfundoj. Ne shpresojmë që do tjetë sukseshme, sepse Kosova i ka plëcuar të gjitha kriteret dhe është vend serios me demokraci të konsoliduar, me mbrojtje të drejtave të minoriteteve, të drejtave të njeriut në përgjësi. Natyrisht që shumë gjëra duhet që të avancohen në të ardhmen. Mirë po pikrisht për këtë është antarësimi në këtë organizatë, pra në Këshillin e Evropës, në mënyrë që të jetë, të ketë mund, qytetari i Kosovës të ketë mundësi që për të drejtat të cilat eventualisht nuk mund t'i realizoj brenda institucioneve të Kosovës dhe sistemit gjyqësor të Kosovës, të ketë një mundësi, një instancë të tjetër me, në Këshillin e Evropës apo në Gjykatën Evropiane. Nga përvoja hezitoj të them që gjërat kryhen pa u kryer, sepse ju e përmendet lobimet destruktive të Serbisë janë evidente, ato kanë filluar që është shkelje e marrëveshjes së Brukselit nga ana e Serbisë. Mirë po, ne duhet të jemi, të kemi shpresë dhe besim, dhe ajo çfarë duhet që qeveria e Republikës e Kosovës të bëj dhe institucionet e saj, si tërsi duhet që të angazhohen çdo minutë, çdo orë, deri në datën e fundit, dikun ka mesi i majit, sepse në diplomaci gjërat kryhen vetëm atëherë kur me të vërtet kryhen, sepse mund të ndodhë që gjatë votimit, për një vot ka ndodhur që Kosova nuk është antarësuar nga njerë në disa organizata. Tani jo vetëm në këtë segment, mirë po edhe në çështjet tjera që lidhen me Kosovën dhe saj përket pikrisht bashkëpunimit të ndërkombëtar. Si e vlerësoni situatën aktuale dhe bashkëpunimin që e kemi me faktorin ndërkombëtar pothuajse në të gjitha fushat? Sepse ka pasur tensione të cilat janë ndërlidhur pikrisht me çështjen e dialogut, me çështjen e asociacionit dhe çështjet e tjera të ndjeshme politike. E para është, ne duhet ta theksojmë që Kosova është shteti pavarur dhe sovran dhe ka të drejtë të marrë vendimet e veta për çështjet që lidhen me Kosovën. Megjithatë, storia nuk përfundon këtu, sepse në arenën ndërkombëtare dhe në sistemin e marrëdhënieve ndërkombëtare një shtet konsiderohet serioz për aq sa është në gjendje që të jetë i parashikueshëm. Pra sjelljet e një qeverie duhet të jenë të parashikueshme. Dhe çfarë dua të them? Në këto dy vitet e fundit ndoshta kemi pasur momente të caktuara kur si duket institucionet ndërkombëtare dhe partnerët ndërkombëtar janë befasuar, janë surprizuar nga njëherë me vendimet e Kosovës dhe ata kanë thënë edhe vetë, nuk është që Kosova nuk ka drejt për të marrë vendime, mirë po është e nevojshme që këto sjelljet e një qeverie demokratike që jeton dhe operon në kontinentin evropian gjithmonë duhet që të jenë të tilla që të jenë në linjë me zhvillimet e gjithëmbarshme, sidomos evropiane, sidomos nëse palët ndërmjetësuese janë pjesë e disa proceseve, atëherë ata duhet të jenë pjesë edhe e vendimarrjes. Nga përvoja, diçka mund të them që nuk vonohesh nëse konsultohesh, apo nëse si qeveri nëse i shteron të gjitha mundësit, ka kohë për të marrë vendimet e fundit. Prandaj, në këtë aspekt edhe qeveria Republikës e Kosovës, edhe kjo aktuale, po edhe qeverit e ardhshme, du të jenë senzitive në mënyrë që të tregohen si partner serioz dhe seriozitetin në sistemin e marrëdhënieve ndërkombëtare matet me koordinimin, me komunikimin e ngushtë, me sqarimin e gjërave, me eksplorimin e gjitha opsioneve dhe pastaj në fund, fare në fund vinë vendimarët, si themi, eventualisht unilaterale, pasi që të jenë shteruar të gjitha opsionet tjera. Me qëtate duke marrë të gjitha këto parasysh, gjitha këto veprime dhe gjithë situatën, Serbia për kundër veprimeve të saj destruktive vazhdojnë të mos ketë ndeshkem nga faktori e ndërkomtar. Kosova vazhdojnë të përbalët me masat e vendosura nga Bashkimi Evropian. Tani, kur kemi një situatë për thuaj se krejtër të re për votimin për shkarkimin e kryetarëve të në komunat veriore, a duhet që edhe faktori e ndërkomtar të jetë më... Themi me veprues në këtë situatë?
Natyrisht, çështja e sankcioneve ndaj Kosovës në periudhën kur nuk ka pasur asnjë sankcionim të qeverisë së Serbisë me gjithë ato sjellje duke përkrahur dhe sponsoruar sulmin terrorist në veri të Kosovës në 24 shtator, pastaj duke i mbajtur brenda për brenda territorit saj dhe të mbrojtur dhe të përgdhelur, si themi, aktorët kryesor të këtij sulmi të përmasave të agresionit. Gjërat duhet t'i themi drejt, Bashkimi Evropian ka dështuar në këtë aspekt. Mirë po, ajo çfarë është e rëndësishme për Kosovën është që ajo vetë të sillet në mënyrë konstruktive, në mënyrë që të tregohet prapo e përsëris partner serioz i Bashkimit Evropian. Dhe çfarë do të ngjajë dhe çfarë duhet të ngjajë tani në rast se dështon votimi nga ana e qytetarëve serb për të deklaruar lidhur me rrjedhën e mëtejshme për të zgjedhur kryetarët e vet në fazat e ardhshme, atëherë kjo do të ishte një minim i freskët, i përsëritur sistematik i gjithë procesit dhe angazhimit konstruktiv edhe të Kosovës edhe të palës ndërkombëtare për të gjetur zgjidhjen në katër komunat e veriut dhe për t'ja mundësuar qytetarëve serb që t'i zgjedhin përfaqësuesit e vet me një shumicë solide demokratike. Megjithatë, tani koha është që Bashkimi Evropian të jetë me të vërtet strikt dhe i sakt në kërkesat që ja bën Serbisë. Për ndryshe, Serbia do të vazhdoj të sillet kështu. Ne që kemi jetuar këtu dhe njohim Serbinë mirë, e dim që çdo zbrazësi Serbia do ta për fat keq tonin edhe qytetarëve serb, po edhe qytetarëve serb të Serbisë, qeveria aktuale e Serbisë si autokratike që është, po shfrytëzon jo në mënyrë konstruktive, por për destruksion të vazhdueshëm edhe në Kosovë, po edhe në rajon. Por deklaratat e vazhdueshme që bëhen edhe nga zyrtarët e ndërkombëtarë sa i përket çështjes së asociacionit. Mund të ndërlidhen tani të gjitha këto procese me çështjen e formimit të asociacionit? Të gjitha këto aspekte që ju me të drejtë po i përmendni kanë ndërlidhshmëri dhe ndërvarshmëri njëra me tjetrën. Edhe antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, edhe zgjedhjet në veri, edhe ecja përpara e Kosovës në drejt integrimit në Bashkimin Evropian, po edhe në antarësimin në Këshillin e Evropës dhe në antarësime të tjera, janë të ndërlidhura dhe të ndërvarura me zotimet që janë marrë gjatë procesit të dialogut për më shumë se një dekadë dhe po ashtu edhe në si rezultati marrëveshjeve të fundit të qeverisë aktuale. Prandaj për atë e përmendëm edhe më herët që kjo periudhë, prilli, maji, rezultati i antarësimit ose jo, edhe pse nuk kam dëshirë që ta përmend këtë fjalë, sepse besojnë që Kosova do të antarësohet, do të jetë një periudhë e aktiviteteve dinamike, jo vetëm rajonale, por edhe ndërkombëtare evropiane lidhur me këtë. Dhe do të jemi dëshmitar që do të ketë shumë takime dhe shumë konsultime në mënyrë që t'i bëjnë palën edhe të Serbisë edhe të Kosovës që të ecin përpara. Megjithatë dua të them që pala destruktive, konstante dhe konsistente në këtë proces ka qenë qeveria e Serbisë për fat të keq. Përmende momentet të fundit sa i përket edhe zgjedhjeve që do të mbahen në Bashkimin Evropian dhe po ashtu kemi edhe zgjedhje që do të mbahen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi një verë dhe një fillim vjeshtet në zgjedhje që do të mbahen në vendet të rëndësishme që janë shumë të rëndësishme për Kosovën. Në fakt, sa do të sjell kjo apo sa do të vështirësoj gjithë procesin dialogues? Po, është vërtet për shkak se për arsye praktike, kohore, pra zgjedhjet dhe aktivitetet rreth zgjedhjeve në Evropë konsumojnë një pjesë të madhe të kohës dhe të vëmendjes edhe të energjisë së liderëve dhe udhëhecësve kryesorë edhe evropian aktual, po edhe në qeveritë dhe në partitë ndryshme politike, në grupet e ndryshme politike, në përvendet e ndryshme. Po, ju e përvendet, po ashtu zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara në fund të këtij viti, gjithashtu ajo është
te janë zgjedhjet të cilat po flasim për vendin numër 1 të botës, Shtetet e Bashkuara, dhe për vendin mikun kryesor dhe për krasin kryesor të Kosovës. Natyrisht që gjithçka ka një ndikim në ecurinë dhe në dinamikën e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por personalisht e shoh një lloj afati momentin pra dikun majin, fillimin e gjysmës së dytë të majit, le të themi, kur dihet a do të antarësohet Kosova përfundimisht në Këshillin e Evropës apo jo, sepse të them të drejtë nga pikpamja ime, nëse Kosova nuk arrin të jetë antare e Këshillit të Evropës, pra dështojnë disa votat e disa vendeve të cilat është e pritshme që do duhet votonin për Kosovën, atër kjo do ishte një lloj dështimi edhe i Bashkimit Evropian dhe i vendeve demokratike, sepse askush nuk lëndohet nga një antarësim i tillë në një organizatë të tillë. Përkundrazi, demokracia forcohet, të drejtat e njerëzit forcohen, të drejtat e minoriteteve forcohen, theksohet respektimi i tyre në vendet përkatëse e të tjera. Prandaj, është maji, nëse Kosova antarësohet dhe ne besojmë që do të antarësohet, atëherë hapet një lloj avenyje e re e progresit edhe në procesin e dialogut, me zbatimin e plot aspekteve për cilat Kosova s'paku është zotuar, dhe një gjithë të tile kanë thënë edhe liderët kryesor të Kosovës në letrën drejtuar Këshillit e Evropës para disa ditësh. Zoti Murteza, unë ju falenderoj shumë për kohën dhe intervistën. Faleminderit shumë, për mua kënaqësi.